Historia e teatrit kombëtar të operas është prezantuar për qytetarët nëpërmjet fotografive të realizuara ndër vite. Fotografi i teatrit kombëtar të operas dhe baletit Amdi Petrela shpjegon se hapja e kësaj ekspozite u bën në kuadër të 60 vjetorit të krijimit të këtij institucioni me rëndësi artistike e kulturore. Sipas Petrelës, në fotografitë e kësaj ekspozite janë fiksuar shfaqet më të bukura dhe të veçanta të operas që prej krijimit. Ekspozita fotografike është hapur në kuadrin e 60 vjetorit të krijimit të operës. Në këtë ekspozitë ne jemi munduar të vëmë foto nga të gjithë vitet, duke filluar kësh nga krijimi i operës dhe deri në vitet e sotshme. Këtu në ekspozitë janë ekspozuar 50 vepra operistike dhe 35 balete. Jubileu 60 vjetorit të krijimit të teatrit kombëtar të operas dhe baletit ka sjell në skenë gjatë vitit 2013 kryevepra të muzikës dhe baletit, titujt më të mëdhenj të repertorit të operas në vite, por edhe premiera kombëtare janë bërë pjesë e shfaqjeve për spektatorin shqiptar.